që të jesh e lumtur mos rend pas paras, por rizbulo vlerën e kohës. Në shoqërinë tonë jemi mësuar të mendojmë se njerëzit e pasur janë më të kënaqur me jetën e tyre, sepse paraja është bërë sinonim i lumturisë. Por koha është ajo që bën dallimin. Koha që shpesh nuk i kushtojmë vetes, të dashurve, heshtjes, të rëmbyer siç jemi nga një jetë e përditshme, e ethshme, e mbushur me afate dhe objektiva që duhen arritur. Ne zakonisht themi, mos e humb kohën, sikur të ishte detyrueshme ta mbushim atë me diçka produktive, dhe kështu edhe ditët e fëmijëve tan janë një sër aktivitetesh që nuk lën vend as për të marrë frym. Por vlera e kohës është e rëndësishme, sepse askush nuk mund të na e kthej përsëri, pasi të jetë zhdukur, ka ikur përgjithmonë. As parat nuk janë në gjendje të blejnë kohën, dhe është fat sepse ajo kalon për të gjithë, të pasur dhe të varfër, dhe kjo është arsyeja pse ne duhet të gjejmë forcën për ta mbrojtur atë, pa hequr dorë prej saj, në emër të një furie që shpesh na pushton plotësisht duke na bindur se kjo është gjëja e duhur. Kjo nuk do të thotë që paraja vetë është e gabuar, por ndoshta ne synojmë të japim më shumë vlerë se sa ka në të vërtetë, dhe ne japim pak vlerë diçka e si koha, e cila është e çmuar, edhe pse nuk është një mall për shitje. Ka përvoja që nuk kushtojnë asgjë, por ato janë të rëndësishme dhe na bëjnë të lumtur. Për shembull, koha e kaluar me një të dashur, e kaluar duke admiruar një panoramë ose duke u zhytur në natyrë, duke parë një pikturë të bukur ose një skulpturë, që është fryti i gjenialitetit njerëzor, ose pse jo, koha e kaluar në vetmi. Koha rrjedh për të gjithë dhe kur është e zbrazët, e pambushur me angazhime të vazhdueshme, na ofron mundësinë e jashtëzakonshme për të reflektuar mbi vetveten, mbi kuptimin e jetës, mbi vlerat që janë të rëndësishme për ne, duke na rikthyer kështu në botën e brendshme dhe në botën përreth. Jashtë fluskës së produktivitetit, ku jemi të gjithë të zhytur, shkurt dedikimi kohës për atë që duam, për të dashurit, madje edhe për përtatësinë dhe mërzinë, mund të na ndihmojë të zbulojmë një formë të re përmbushje, e cila nuk ka të bëjë me parat ose suksesin profesional, por me pjesë më të thella dhe më origjinale të vetes, dhe ndoshta ky është sekreti i lumturisë.